proces që rishfaqet, ripërsëritet edhe kur I largohen? Po se që është qushe përmanëm qush në fillim, nëse janë ato pacientët që kanë quhen disoploka të randalli, do mund soj përket aspektit genetik, që ai prap ka me formu gurë. Ti e pastron, I largon gurë, qop me thyre, qop me laser, është krejnë regull, ndoshta mrena 5-6 mujve, 1 viti, maksimum 2 viti, ai ka marrë prapë një gurë tjetër. A mund të jetë edhe kjo met që ujë të cilën e pim të pa filtruar, jo të blerë, do me thonë, mund të ndikoj pyetje për pacientët të cilët e kanë si shqetësim? Tani, do me thonë, duhet të kenë studime ma të mdhaja për me jop një përgjigje ma të madhe dhe ma të saktë, por tash uji ka me shku në lukti ka me trejt, ka me dalë në zorë, për zorëve ka me përthith, ka me dalë në gjak, gjaku ka me shku në veshka, veshka ka me filtru. Është ko gjatë do rrugë që e bon,